Au contraire, baby. I think you can't resist me. You're the one who makes me come running. You're the sun who makes me shine. When you're around, I'm always laughing. Un gato un po'. Can you comment? I love some old regular. A keni ju një koment për akuzën që është nda jush, për raste madhore korupcioni? A keni frikë ju zotit doshit? A jeni në tërezi, përso, nuk më kanë arrestu e s'kam pas frikë, jam e më për për jetë. A jeni në tërezi, më jam për në dzu jetë. Ise, më zbani si që për të vetit. A më me vetë. I'm an Australian boy, stuck out here at the end of... Të nxirët jashtë Sajmir Tahiri. Hol, hol, po festohet me, po e festoni me Habilaj. Po e festoni me Habilaj. Si e çmendur kështu. Besoj që do ketë debut nëna debut kur. Këtë vi dhe më kërkoj mua në xhep lekëve.